Gjënë si latë të dëgjoj, po. Rezultate pranë policisë së shtetit, konfirmojnë për ABC News se personi i cili mbeti i plagosur dhe i ka bërë rezistencë punojësit të policisë, i cili në fakt e ndaloi ato fillimisht për të verifikuar edhe dokumentacionin, është një nga personat më të kërkuar, mund të themi, në territorin shqiptar dhe i shpallur prej 3 vitesh në kërkim ndërkombëtar. Bëhet fjalë për Orges Bilbilin, i cili është nga qyteti i Lushnjës dhe i dyshuar i kryesor dhe i shpallur në kërkim nga ana e policisë si i dyshuar edhe për ngjarjen masakrën e ndodhur 3 vite më parë në 2017 në qytetin e Lushnjës ku së bashku me Laerta Xhiun plagosën edhe Xhulio Shkurtin i cili ishte Nipi Aldo Baresi dhe Saimo Xhelilin. Në fakt, Orges Bilbili ka qenë një nga personat më të kërkuar, jo vetëm në qarkun e Lushnjës, aty ku në fakt mendohej dhe dyshohej se fshihej prej 3 viteve të fundit, madje në një nga fshatrat e këtij qyteti ka pasur dhe një operacion policor rreth 2 vite më parë, aty ku në fakt mbeti i plagosur edhe pronari i shtëpisë ku mendohej se Laert Haxhiu dhe Orges Bilbili fshiheshin pikërisht në atë banesë, por nga ana tjetër kërkime të shumta janë kryer edhe në periferi të Tiranës apo të Durrësit dhe të qytetit të Lushnjës, në fakt aty ku ndodheshin këta persona. Në fakt mbetet ende e paqartë se si një person kaq i kërkuar nga autoritetet shqiptare, por tashmë i shpallur prej 3 vitesh që në 2017 edhe në kërkim ndërkombëtar, ndodhej në fshihej në qytetin e Tiranës, aty ku në fakt edhe kontrollet e policisë kanë qenë edhe më të shumta. Zyrtarisht burimet e policisë konfirmojnë se është gjetur edhe një pistolet në çantën e tij, por që nga ana tjetër po verifikohen edhe dokumentat e tjera për të cilat në fakt janë gjetur në edhe dokumentet e tjera të cilat janë gjetur në çantën e ti, nëse kemi të bëjmë edhe me identitetet e tjera për cilat mund të fshihe ky person, Orges Bilbili, një person ka që kërkuar për autoritetet shqiptare dhe ishpallur në kërkim nga... Në fakt, ky person tashmë i sigurisht pritet bëhet edhe ndalimi arresti zyrtarisht në ambientet e spitalit të traumës, aty ku në fakt po merr ka hyrë edhe në sallën operacioni duke ju referuar edhe burimeve pranë bluzave të bardha për t'ju nënshtruar dhe një operacioni për shkak se ka mbetur i lënduar. Fillimisht gjendja e tij u paraqit e rënd nga ana e bluzave të bardha, një raportim i marr fillimisht nga ky spital, momentin që kam rritur dhe trupi i tij plagosur, por tashmë konfirmohet sigurisht ashtu siç e raportoi dhe më herët vetë drejtori i policisë së Tiranës se ndodhet në gjendje më të stabilizuar. Do të kemi edhe një arrest të tij, duke qenë se masa e sigurisë së tij ka qenë me masë sigurie arrest me burg në mungesë për aq kohë sa në fakt që prej 2017-s ai vijonte të ishte në kërkim policor. E qartë, Gjensila, mbetet një pikpyetje në fakt nëse oficeri i policisë e ka njohur, ka dyshuar, apo gjithçka ndodhi rastësisht, po besoj që kjo do të sqarohet në komunikatat e më vonshme. Nuk e di nëse ti ke ndonjë informacion. Në fakt, duke ju referuar edhe burimeve të policisë, në fakt, julin, është marrë në pytje edhe efektivi i policisë i cili ka pas, i shqiponjave i cili ka pasur edhe, ishte i personi i parë kyç që ka konstatuar Orges Bilbili në rrugë, pak të në dëshmin e ti para prake, ka pohuar se kanë qenë lëvizjet e dyshimta të këti personit të cilët, për cilin fakt ka bërë edhe ndalimin e ti duke lëvizur në këmbë dhe duke i kërkuar që të i merte një mjet identifikimi, por në momentin që është hasur me rezistencën ndaj këti personi, konkretisht i cili rezultoj të ishte Orges Bilbili, ka qëlluar me armë, sigurisht ka pohuar se kjo gjë është bërë për vetëmbrojtje nga ana e tij, duke qenë se ka qenë dhe i vetëm duke patrulluar në këtë zonë dhe më pas ka kërkuar në momentin që ka ndodhur dhe ngjarja ku i mbeti e plagosur dhe një kalimtare e rastit, ka kërkuar edhe forcat shtuara të policisë, kryesisht ata të komisariatit numër 4 që mbulojnë këtë zonë apo edhe kolegët e tij të tjerë të forcave të shqiponjave.
Mirë, Gjensila, të falenderoj. Faleminderit për këtë raportim. Atëherë është bërë identifikimi i personit të plagosur, bëhet fjalë për Orges Bilbilin nga Lushnja, i akuzuar si një nga dy autorët e masakrës së Lushnjës, ngjarje ndodhur në 11 torin e vitit 2017, ku mbetën të vrarë në atë ngjarje aso kohë dy persona dhe i plagosur një i tret. Në fakt, autor të dyshuar kanë qënë pikërisht Orges Bilbili dhe Laert Agjia në atë ngjarje. Ngjarja edhe njerë ka ndodhur në 11 torë të vitit 2017. Në ngjarje mbetën të vrarë Zamir Latifi dhe Jurgen Hoxha, dhe i plagosur Marius Xhepexhiu, që isha pronari lokalit ku ndodhi ngjarja, u njoh nga gjithë si masakra e Lushnjës, ishte shumë e bujshme, sepse ndodhi edhe në një orar kur qyteti ishte i mbushur me njerëz, me kalimtar, ishte një atentat me dy të vrarë dhe një të plagosur dhe që lidhej me një tjetër ngjarje të 25 shtatorit, të vitit 2016, ku tentua të vritej me armëzjarin Nipi Aldo Bares, Julio Shkurti, që në atë moment shpëtoi sepse nuk gjendej aty, dhe më pas në 2017 ndodhi ajo që u konsiderua si masakra e Lushnjës. Pra ka qenë ngjarja e ditës së sotme, e cila çoi edhe në arrestimin e njërë nga personave më të kërkuar të viteve të fundit në vendin tonë, Orges Bilbili, autori masakrës së Lushnjës, ngjarja ndodhur në 11 torin e vitit 2017.